بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سنت إن شاء الله دوت فلاسم për një prej veqorive të disa prej robërve të Allahut subhanahu wa taala. Allahu për të treguar nderimin e tij ndaj tyre dhe pozitën e lartë që kanë te Allahu subhanahu wa taala, këta robër i ka atribuar te vetja e tij. Po i ka shuaj që janë ibadur rahman, robrit të gjithë më shërshmit. Po kjo të regon se ata kanë arrit një hiset madhe edhe pjesë madhe për imshirës a Allahu subhanahu taala. Pra janë robrit Allah që janë të denjë dhe meritojnë imshirën a Allahu subhanahu taala. Dhe Allahu i përmend disa prej këtyre veqorive që i kanë këta robrit Allah subhanahu taala në surën Furqan. Mirë po në mesin e tyre, cilësia dhe veqërim Allah subhanahu taala tregon se ata e lusin Allahun e thonë maj'alna lil muttaqina imama. Na bëj që të jemi shembull për besimtarët e devotshëm. Allahu po tregon se këta robër të Allah subhanahu taala pa prerë edhe vazhdimisht e lusin Allahun subhanahu taala me këtë dua, me këtë lutje, që Allahu më ia ulëtsu edhe më ia mundsu me arrit këtë synim dhe këtë qëllim kaq të lartë dhe madhështor. Po që ata të jenë shembull dhe model për besimtarët e devotshëm. E na inshallah sot do të flasim për këtë dua nga dy aspekte. Po për shkakun që vërtet është dua madhështore dhe e bereqetshme e bekuar. Aspekti i parë është kur ata po e lusin Allahun, po thonë moj'alna, na bëj neve. Kjo tregon pra piksojnë e përfitojnë një dobi shumë të madhe. E që është se njeriu atgjë që e dëshiron edhe shpreson që me arrit nuk mund të arrij përveç nëse Allahu subhanahu wa taala i jep ato. Përveç nëse Allahu subhanahu wa taala bën ta till. Edhe Allahu subhanahu wa taala ja lëson rrugën. Pra gjithë çështja është në dorën e Allahu subhanahu wa taala. Edhe Allahu atë që dëshiron me vullnetin e tij bëhet. Edhe atë që nuk e dëshiron Allahu subhanahu wa taala me vullnetin e tij nuk ka mundësi që ajo të ndodhë dhe të bëhet. Prandaj njeriu nuk ka mundësi që të jetë prej historëve të imanit, prej besimtarëve përveç nëse Allahu dëshiron një çështje të tillë. Njeriu nuk ka mundësi të jetë i udhëzuar përveç nëse Allahu dëshiron që ai të jetë i udhëzuar. Njeriu nuk ka mundësi që të jetë prej atyre që janë të kujdesshëm edhe e falin namazin përveç nëse Allahu e bën të ktill. Dhe në lidhje me temën tonë, njeriu nuk ka mundësi që të jetë imam, por qëllimi është që të jetë shembull edhe model për besimtarët e devotshëm përveç nëse Allahu subhanahu teala e bën të ktill. Po e bën prej atyre që të jetë i marrin si shembull si model. Pra në përgjithësi, njeriu nuk ka mundësi të arrijë ndonjë vlerë, ndonjë virtut edhe mirësi, të gjitha llojeve të mirësive, edhe gjithashtu të veprojë një vepër për veprat të devotshmërisë, përveç nëse Allah subhanahu taala ja lëson këtë gjë. Dhe për këto kemi ajete të shumta. Për tyre janë fjalët e Allah subhanahu taala, po thotë: "Wa laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin, walakin Allaha yuzakki man yasha." Sikur mos tishte mëshira dhe mirësia Allahu subhanahu wa taala mbi ju, atër askush për juve nuk do të pastrohej, po për gjunahe dhe për mëkateve, nuk do të bëhej besimtar i pastër i devotshëm. Mirë po thotë Allahu subhanahu wa taala pastron atë që dëshiron. Po ashtu thotë: "Walakin Allaha habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum." Allahu është ai i cili ja ka bërë juve dashur imanin, besimin, edhe ka stolisur e ka zbukuruar në zemrat e juve. Juja. Wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Dhe ka bërë të rryer për juve mohimin, mosbesimin, gjunahet, mëkatet edhe mosbindjen ndaj Allahut. Ulaike humur rashidun, thot Allah, këta janë të udhëzuarit. Pra që Allah do thot i ka bërë të ktill. Mirë po qalët Allah, fadlen min Allahi më njeme. Kë këti është mirësi dhe zunti prej Allahut. Pra, pe Allahut vinë të të mirë edhe këto mirësi. Pandaj edhe sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që shkoan në sire, që tregojnë pra historinë, që libra që flasin për historinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, tregojnë se kur kanë qenë duke qelë atë hendekun rreth Medinës, pa kur i kanë sulmuar mishët dhe kanë rrethuar Medinën, në mënyrë që me majtë atë tempun e punës, e kanë recituar një lloj poezie, edhe ka thonë: "Wallahi laula Allahu mahtadina. Wala sumna wala salina." Pasha Allah, sikur mos tishte Allah, atër nuk do të udhëzoheshin. Dhe as nuk do të agjeronin, dhe as nuk do të faleshin. Po kjo tregon se këto të mira vijnë prej Allahut subhanahu wa taala. Gjithë çështja është në dorën e Tij.
Prandaj edhe Allah subhanahu teala këtu në këtë sure, në surën Furqan po tregon se besimtarët e lutin Allahun që mi bëhet këtill. Edhe Ibrahim alayhis salam, siç e dim, e ka lutur Allahun subhanahu teala, pra çu tregon Allahu në surën Ibrahim, thotë Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Zotim, më bëj mua prej atyre që falin namazin. Pra Ibrahim alayhis salam siç e dim ka qenë Khalilur Rahman, i dashur i Allahut, i dashur i gjithëmshëm. Këtë gradë kanë arritur veç Ibrahim alayhis salam dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, po e lut Allahun që më bëj prej atyre që falin namazin. Thot më bëj mua edhe pasardhës të mi prej atyre që falin namazin, thot Zotin pranoje lutjen tonë. Prandaj ka ardhur për njëri prej salave që ka pasur emrin Mutarrif ibn Abdullah ibn Shekhir, që ka qenë për dietarëve tabenëve, pra gjeneratës që kanë ardhur shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka thonë një fjalë shumë madhështore në këtë temp. Pra ai thot se sikur Allahu subhanahu teala të më mundson të më nxjerr zemrën time dhe më vendos në dorën e djathtë. Kurse më marr vërtet më vendos në dorën e majt, kurse më marr gjitha punët e hajrë, gjitha mirësitë, gjitha punët e mira dhe më vendos në dorën e djathtë, s'do të kesha mundësi që asnjëra prej këtyre mirësive më zhvendos, pra më kalu dhe më vendos në dorën e majt përveç aq sa don Allahu subhanahu teala. A do thonë, distanca me zy dyrë dhe shumë afër. Mirë, po vetëm aqë sa donë Allah, subhanahu teala, sa do të ma mundësën të unë, ka mundësi që për këtyre të mirave me vendosë në zemrën time. Pandaj besimtari, muslimani, i sinqert, vazhdimisht e lutë Allah, subhanahu teala. Por në gjitha qështjet, gjitha synimet e objektivet e ti, i drejtohet edhe do të me lutë Allah, pavarësisht ajo çështje që kanë bëjnë me fenë e tina, apo me dunjanë e tina. Do të mi kërkuat me lutë Allahu subhanahu teala, ngasë asgjë nuk ka mundësi të përmirësohet për çështjet tona përveç aq sa don Allahu me përmirësim. Edhe ka on në hadithin e pejgamberit ku tregon se si është luta, ai ka thonë Allahu me aslihni dini alladhi huwa ismatu amri, o Allah më përmirëso fen time, e cila është një lloj garancie për çështjen time. Thotë wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, edhe përmirësoj dunjon time në cilën unë jetoj. Pra ka lutë Allahun që Allah më përmirësoj çështjet e kësaj bote. Pastaj thot wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Ja më permiso botën tjetër në cilën unë do të kthehem. Pra nuk ka mundësi të permisohet kjo botë. Edhe bota tjetër përveç se nëse Allah subhanahu teala dëshiron për neve që ti na i permisoj çështjet tona dhe punën tonë. Ka ardhur një dua tjetër që ka bëu pejgamberi sa më ka lutur Allahun ka thonë aslih li sha'ni kullah. Wa la takilni ila nafsi tarfat 'ain. Allah përmisoje gjithë çështjen time, edhe mos se le ti mbështetem vetë sime asa lvizja e çerpikut, asa na rreh syri, që mbyllëm dhe hapim syri. Mos më na leju Allahu më mbështet vetë son. Pse? Nga se njeriu është krijesë dobët, është krijesë pa aft. Dhe çështja me gjithë çështja është në dorën e Zotit, në dorën e Allahut subhanahu teala mbrojtësit tina. Pra patjetër besimtari duhet më drejtu edhe më kërkues drejt Allah subhanahu teala çdo herë, çdo kohë, në çdo moment. Patë edhe do të me kërku ndihmë prej Allahu subhanahu teala. Pra, kërkimi ndihmës është një rrugë, një mjet, për meselës njeri va rrinë gjitha qëllimet, sunimet edhe objektivat e ti. Është një rrugë që patë edhe do të me ndërmarë nëse dëshëran ti me realizu pra qëllimet e tua. Andaj ka orë në hadithën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku ja ka drejtuar një këshillë ose një porosi Muadh ibn Jebelit, radiallahu anhu, ka thonë, ja Muadh, wallahi inni li uhibbuk. Ka thonë, o Muadh, pasha Allah në duhet ty shumë. Edhe ka thonë, po të këshilloj edhe po të porosis, që në fund çdo namazit, po pare se me dhonë selam, lutë Allah në thuj, Allahu me e'inni ala dhikrike vë shukrike vë husni batët. O Allah me ndihma që të përmendit ty ma shumë, edhe të jem falendrus edhe mirë njës ndajteje, edhe që ta kryje adhurimin mënyrën më të plotë, më të përkryrë. Pandaj, edhe robrit e gjithë më shëshmet, robrit e Allahu subhanahu teala, kërë e kanë kuptu edhe e kanë ditë se me qenë shembull dhe model në fejnë Allahu subhanahu teala, pra për besimtartë që me të morë ty si shembull dhe model, kjo është një gjithë që nuk arrijet përveç nëse Allahu subhanahu teala të begatën me tëmë. Përveç nëse Allahu subhanahu teala të adhuron këtë mirësi dhe këtë dhunti edhe këtë vlerë kështë madhe. Pandaj edhe ata, pra ju në këthyte Allahu subhanahu teala me lutje, me përgjerim, edhe i ka thonë, më gjanë lalil më të kinej, në bëj shemë dhe model për të devashmë. Kjo është një aspekt
i kuptimit apo shpjegimit të saj doje. Aspekti dytë është vetë, pra qëllimi apo synimi që po e kërkojnë prej Allahu subhanahu wa taala. Pra që Allahu mja vlerësu dhe mja mësu që me qenë prej atyre që janë shembull dhe model për tjertë. Dhe me qenë pra imam, me qenë model dhe shembull në fenë Allahu subhanahu wa taala, por nuk është këto fjala me qenë imam xhami, mirë po qysh e kuptojnë është fjala me qenë shembull për besimtarët. Kjo është një pozitë shumë e lartë. Është një grad, një shkallë shumë madhështore që nuk e arrin gjithkush, përveç atij që Allah subhanahu teala e ka nderuar me, pa ja ka mësuar me arritë dhe me fitu këtë shkallë ose këtë nder kaq të madh. Po, njëkohësisht atij që Allah subhanahu teala ja ka dhënë, atë duhet të di që vërtet ja ka dhënë një mirësi dhe një dhuratë shumë të madhe, shumë të vlefshme, shumë të çmueshme që do thonë shumë pak me njerëzve e kanë arritë ato. Po me qenë imam në fe, po është me arrit atë shkallë ose atë nivel që tjertë me të marrë ty si shambull, si model. Po ti me kanë i rënek për i besimtarët e devotshëm. E kjo arrit kur të njeriu mbledhen edhe të bohen të gjitha virtytet apo cilësit e hajrit. Atër këto është, pra ai i kryen obligimet të Allahu subhanahu teala dhe largohet për gjunove, për harameve të Allahu subhanahu teala dhe të ai pra të bohen që shtanë gjitha ato virtytet apo cilësit e hajrit edhe mirësis. Kjo është pra imam në fe, kjo është shambull edhe model në fe. Edhe në një ajet tjetër, Allahu subhanahu wa ta'ala na tregon se si mund të arrijmë ne që të jemi pra shembull ose model për besimtarët e devotshëm. Vërtet kur kanë shpjeguar këtë ajet dietarët e selefit, pra siç ka thënë Mujahidin zonë Ibn Abbasit radhiyallahu anhuma, ka thonë se njeriu arrihet me qenë imam, për shembull në fe, që të jetë me marrë si model, atëherë kur ky i pason të devotshëm që kanë qenë para ti. Po nëse ti i pason besimtarë të devotshëm që kanë qenë para ti, duke fillu për shohet për pejgamberin sa sa më tjerë, për djetarëve, besimtarë të devotshëm, dhe në kohën tonë, atëherë Allah subhanahu teala ka më të mësu që edhe ti me konë si shembull për tjerë, për gjeneratët ose tjerë që vinë pas teje. Po kjo, kështu e kanë shpjegu, pra djetarët kuptimin e këtij ajeti. Dhe Allah subhanahu teala në një ajet tjetër, po që ka orë në surën Sejdë, në jetën 24, na i ka përmbledh shkaqet për meselave arrim na me fitu këtë shkallë ose këtë vratë kaq të lartë. E o thotë, kur fletë për Benu Israel që kanë qenë për maherët besimtarët e devotshëm mesin e tyre, ka thonë, wa gjaallna minhum e immeten, jahduna bi emrina lemma sabaru, wa kanu bi ajatina yukinu. Prej tyre kemi bërë imam, pro qëllimi është shumë shambi, model, kur ata i ozonin tjertë me urnin ton, edhe u treguan të durushëm, sabërli, edhe ishin të bindur në ajetët tonë. Ishin të bindur në ajetët tonë. Pra Allahu subhanahu wa taala, në këtë ajet, puna i tregon katër shkaqe për meselave njeri jo arrin që tjetë ullheq, pra që tjetë shembull dhe model i besimtarëve devotshëm. Shkaku i parë, po për tregon se këta e ata cilët i kushtojnë kujdesa dhe rëndësit madhe, mi thirë tjerë në fejnë Allahus, me vada vetë. Mi ftu tjerë në fejnë Allahus, dhe mi uzu ka rruga Allahus. Po që vazhdimisht i këshilojnë njerës, ja mësojnë fejnë, ja mësojnë kharin, ja mësojnë mirësin. Pra i tregojnë njerës dhe orientojnë ka adhurimi Allahus. Në anën tjetër, po i paralajmërojnë dhe ja të rëheshin vretin prej harameve, prej gjunave dhe prej mëkateve. Andaj Allah po thot jehduna, i uzojnë tjertë, pra i orientojnë tjertë ka kajri, ka mirësia. Pra i amësojnë tjertëve uzimin, edhe do thot i mundonë me përmisu qështjën e tyre. E dyta, përfitohet për i fjales të Allah të bi emrina, pra i uzojnë tjertë me urna tonë. Pra, thirja tjertëve, davete që ju bëhet tjertëve nuk bëhet si pas dëshirave tekave tonë, qështë na dojna. Asë si pas risive edhe bidateve në fejnë Allahus. Mi pona duhet mi urnu tjerë, do thonë mi ftu tjerë në rrugën Allahus me ato qështje që Allah i ka ligjësu, me atë fej që Allahus ka ligjësu në Koran edhe në sunetën e pejgamberit. Po ato që Allahus i ka dhonë se leo se i ka ligjësu në fejnë e tina. Pra ndaj pejgamberit ka thonë me në amil e amel në lejse alehi emruna fe horat, kushtë dhe që e bën një punë, në vepër, që nuk ka bazë në fenë tonë, ajo refuzohet. Po nuk i pranohet Allahu subhanahu teala. Këto gjithashtu hënë edhe davet edhe thirrje. Nëse thirrja bëhet me rrugë të devijuara, pra me rrugë
që nuk kanë bazë në Kur'an dhe Sunetën e pejgamberit, kjo refuzohet Allah te Allah nuk pranohet. Edhe pse njeriu ka mundësi që thotë unë kam qëllimin edhe njëtën e mirë. Mirë, po patjetër duhet po davetën edhe thirrjen tonë me bazu në Kur'an dhe Sunet pejgamberit. Po këto to dy fjalë i kuptuan dy prej shkaqeve për mes cilave ne arrim me qenë model apo shembull i tjerëve. Po janë dy veçori ose dy cilësi, e para mi thirr të tjerë me punu pranë këtij drejtim. Po përpjek shumë, do thonë, me dhonë maksimumin që mi boda vetë dhe mi ftu fërkjer më rrugën Allah s.a. dhe dyta, do thonë që vepra tonë dhe thira jonë të jetë në përputhjet plot me fjenë Allah s.a. me Kur'anin dhe me Sunetin e pejgamberit. Shkaku i tretë që përmanën të hadith është durimi. Po Allah s.a. thotë që shë e pomë lem ma sabëru, kur ata ishin të duru shumë. Po shka do thotë me duru, do thonë njeri ju do të me që shtojnë djetarët me detyru nefësën e ti, vetën e tina, edhe mos me leju që me vepru gjera që e zemrojnë edhe hidrojnë Allahën subhanatale. Loj tjetër i durimit është që me detyru vetën tane, mi vepru adhurimet edhe obligimet Allahën subhanatale. Po mi zbatu ato i badete me cilat ka obligu Allahën subhanatale. Edhe loj tjetër është që me pengu edhe me ndalu, me frenu vetën tane, që mos më ron gjuna dhe mos më ron mëkate. Edhe pra lloji tjetër i durimit është që njeriu mos më tregu i zemruar edhe i hidhruar me kaderet, me caktimet e Allahut. Do të thotë ato gjëra që Allahu ka caktuar për to, që ka bën kader. Po për shkakun që durimi çën ka tre lloje. Me kanë durushëm në adhurim ndaj Allahut subhanahu teala, me kanë durushëm në, do thonë, në mos veprimin e gjunave dhe mëkateve, edhe me kanë durushëm ndaj caktimeve kaderët Allah subhanahu teala që na shkaktojnë edhe dhimbje edhe na lëndojnë. Dhe sa i përket durimit, muslimani edhe muslimani përgjithësi mes tyre kanë nevojë që vazhdimisht me porositë dhe me këshillu njëri tjetrin. Prandaj në një sure tjetër, që është surja Beled, Allahu subhanahu teala na tregon se prej veçorive dhe tiparëve më madhështore edhe më të rëndësishme të atyre që i takojnë do të thonë njerëzve të djathtës, pra qëllimi është banorëve të xhenetit. Është ata që Allahu subhanahu teala i ka nderu edhe ja ka mundsu me ndjek rrugën e vështirë. Po që është ka orë në sure, po që është Al-Aqaba. Aqaba është një pengesë e madhe që është kanë thonë disa prej selefit kërë kanë komentu këtë jetë, është dohën para siratit në dohën siratit cilë vendosit në Mijenhem. Para siratit është një kodër e madhe, një pengesë e madhe. Që vetëm besimtar, pra është diçka fizike, që vetëm besimtar të devotshëm arrin me kalu ato. Prandaj Allahu subhanahu teala kur i tregon cilësitë dhe veçoritë atyre që kanë me arrit me kalu këto, mes tjera thot, thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bis-sabri wa tawasaw bil-marhama ulaika ashabul maimun. Ata janë që kanë qenë pra besimtar, e kanë besuar Allahun, edhe kanë porosit, e kanë këshilluar njëri tjetrin të jenë durushëm, edhe kanë këshilluar njëri tjetrin të jenë pshirshëm. Ta janë pra njerëz të djathtës, pra qëllimi janë banorët e xhenetit. Pra Allahu subhanahu teala i përmend se këta i kanë këto dy veçori ose këto dy tipore kaq fisnike dhe madhështore, e që është se i kushtojnë rëndësi këtyre dy gjërave. Po që gjithmonë mundohen, pra këshillojnë njëri tjetrin me kanë durushëm dhe me kanë mëshirshëm me njëri tjetrin. Po muslimanët i thartë të islamit, besimtarët kanë nevojë vazhdimisht me këshillun njëri tjetrin që të jenë durushëm me këto tre lloje të durimeve që i përmendëm më lart. Edhe Allah subhanahu teala ka urnu pejgamberin sa kanë nxit me koni durushëm. Ka thon fasbir kema sabara ulul azmi min ar-rusul. Tregoi durushëm ashtu siç u treguan durushëm ulul azmi pe pejgamberë, po pejgamberët kanë qenë më dallum mesën e këtij pejgamberi. Po ashtu thot fasbir inna wa'da Allahi haq. Tregoi durushëm që se premtimi i Allahut është i vërtetë. Edhe kanë ardhur pra ajete të shumta në Kur'an që Allah urdhon pejgamberin sa me koni durushëm. Nuk ka ndonjë çështje për çështjeve të fesë, ndonjë pozitë apo nivel për nivele të fesë, veç se besimtari ka nevojë me kani durushëm. Po kur të fal namazin, ki nevojë me kani durushëm, me fal namazin. Po ashtu, do thon kur kërkon dije, me shkuën për derisë ligjërat ose mingu për shembull përmes internetit, edhe kjo kërkon durim. Po ashtu, do thon kur njeriu dëshiron të treguaj, do thot mirësi me pas mirësielli edhe i respektueshëm ndaj prindërve, edhe kjo tregon durim. Po çdo adhurim, çdo veprë e mirë që ka, po çështë veprave të devotshmërisë,
ka nevojë që njeriu më kanë i durueshëm. Prandaj, nëse njeriu nuk tregohet i durueshëm, nuk stoliset me durim dhe me sabër, atëherë shumë shpejt ai ka, do thot, mundësi që të dështojë dhe të rrëzohet në fillim të rrugës. Po ashtu, çështë të thamë alarsoj, përket harameve dhe ndalesave, po mi praktisë ato dhe mi, do thot, më shmangë për i tyre, po besimtari ka nevojë shumë për durim, për sabër. Nëse njeriu nuk është i pajisur, po besimtari nuk është i pajisur dhe i stolisur me durim, atëherë që është thamë shumë letë mune që, do thot, nefësi ti, shpirti ti edhe vetja ti me anu, ka haramet, me anu, ka epshet, edhe, do thot, ato knajësit e ndalume që i ka ndalu Allahu subhanahu wa taala. Edhe në anën tjetër, sa i përket kadereve, fatkeqësive dhe musibeteve që na godosin, po që, janë, që i ka caktu Allahu subhanahu wa taala për neve, nëse njeriu nuk ka durim, atëherë do të rëgohet i zemruar, ose i hidhruar me kaderin Allahu subhanahu wa taala. E kjo pa dërshëm është për veprave të historëve që ahiljetë, po njëzve që kanë jetu në periudën para islame. Për jam e sa nga në lejse min në amen, leta me lëkhudude, wa shakka lëgjujube, wa daa bi da'u e lëgjahilje. Nuk është për neve aji cili, kur të godet një sprovë në fatkisi, fillon me godit ftyrën. Ose, do thot, mi shqyë robot e tina. Ose, do thot, thirë me thirën e gjahiljetit, pra, bon një loj vajtimi, ose do thot që shkan bon në kone gjahiljetit që kanë vajtu e kanë grizonin, do thot, kanë, edhe jënë kanë, do thot, e kanë kundështu kaderën dhe caktimin e Allahus. Andaj njeri nëse nuk ka durim, atër shumë letë mundet më ranë një njërën për i këtyre veprave, apo spaku mundet më tregu i pak knashër ose i zemruar me zemrën e ti. Po me zemrën e ti nuk është i knashër, është i zemruar me kaderin e Allahus. Edhe kjo është për i gjinohë dhe për i mekatër. Edhe durimi tregohet në goditjen e partë të sprovës. Allah subhanahu wa taala na ka tregu në Kur'an që sprova që na godosin janë ligj i kësa jetë, pa tjetër kena mu sprovu, me lojë ndryshme sprova. Allah subhanahu wa taala thënë surën Bekara, wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshir as-sabirin. Pa tjetër që ne do t'ju sprovojmë juve me diçka prej frikës, prej uris, apo prej paksimit të pasurisë, apo do thot me humbjen e tafërme, po me vdekjen e tafërme, apo do thot kanë më humb ato prodhimet, frutat e kështu me radhë. Mirë po thot Allah subhanahu wa taala, jap jo lojën e mirë, si harishin, myshdën, durimtarve. Po to Allah subhanahu wa taala këtë ajet punon me na tërhiq vetin që sprovat pa tjetër kanë më na godit. Nuk ka mundësi njeriu me jetu jetën do thot pa u sprovu. Pa tjetër me njërën për këtyn e sprovë, Allah subhanahu wa taala ka më na sprovu. Dhe mirë po, Allah po na mëson që besimtari do të më ballafaqu me këto sprova, me këto fatkeqësi me durim. Po thotë u beshirë sabirin, jep lajmin e mirë durimtarëve. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ata janë që kur i godet ndonjë fatkeqësi, ndonjë musibë, ndonjë sprovë, thonë ne jemi të Allahut dhe të Allahut do të kthehemi. Po më njëherë do të më thonë këtë fjalë, momentin e parë kur Allah subhanahu taala të sprovon me fatkeqësi. Jo më vonë, se më vonë do të thonë që kush tregon ti durushëm, mirë po durimi dallohet sa i durushëm sprovë në momentet e para, në çastet e para. Mirë po Allah subhanahu taala gjithashtu tregon se ka përgatitur problem të madh për këtë. Thotë ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Këta kanë lavdata të shumta prej Allahu subhanahu taala. Edhe mëshirë, po Allah do lëshoj mëshirë mbi ta. Dhe këta janë të udhëzuar. Omeri radiallahu anhu kur e ka komentuar këtë ajet ka thonë ni'mal idlani wa ni'mat al-ilawa. Po kjo është një shprehje në gjuhën arabe, po ai kur e ka komentuar pra El Edilan është ajo barra që vendoset mbi devën, po në dy anët e devës, bisamorin e devës, pastaj për me majtë balansin e vendosin edhe një tjetër për mbi. Edhe thotë, sot mira jenë këto dy shpërblime, po që bëllet Allah subhanahu wa taala kanë lavdata prej Allah të dhe mshirë, edhe sa mirë është ajo pastaj e treta që vjen për mbi to që është se ata jenë të uzuar, pra Allah po garanton që këta jenë në rrugën në rritë, jenë të uzuar. Pra, e treta që për me arritë imamatën, për me konë shemull dhe model në fejnë Allah subhanahu wa taala, pra që besimtarët e devotshëm të marrë ty si urnek, qenë ka me konë i ndryshëm. Dhe ndoshta më ndërlidhë edhe pse kjo do thonë është jashtë temës, mirë po përdejse o përmend në surën Beled, që Allah subhanahu wa taala po tregon se për cilësive të besimtarëve është që ata edhe tregon mëshirshëm me njëri tjetrin, po e porositin edhe këshillojnë njëri tjetrin me rahmet, me mëshirë, atëherë po i marrëm edhe disa prej dobive që i përfitojnë prej kësaj pjese të ajetit. Pra prej
veçorive edhe shenjave, simboleve më dallume të besimtarve, edhe prej çështjeve që i kërkon më domos imani dhe besimi i tyre është se ata tregohen durur, tregohen mëshirshëm me njëri tjetrin. Kan mëshirë, kan rahmet për njëri tjetrin. Allah subhanahu wa taala kur i bashkon sahabët thotë ruhama u bainahum atain mëshirshëm mes tyre. Po kjo është në veçorinë e parë shumë i rëndësishëm dhe madhështor, pra i vërtetshëm që tregon njeriu sa më të fortë që ka imanin, aq është më i mëshirshëm ndaj besimtarëve, aq shumë ka rahmet ndaj tjerëve pi besimtarëve, me po me vllaznitë e tij besimtarë. Edhe kjo mëshirë, po vetëm që është gjurm apo rezultat i imanit që njeriu e ka në zemrën e tij. Për këtë arsye pejgamberi sa më ka thonë mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Idha shtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal-humma. Shembulli i besimtarve, po krahasimi ose shembulli që tregon se si janë besimtarët mes tyre sa i përket dashurisë që kanë mes tyre, edhe mëshirës që kanë mes veti. Po ashtu edhe ndjeshmërisë apo dhimbjes që tregojnë për njëri tjetrin, thotë është sikurse shembulli i një trupi vetëm. Thotë nëse një pjesë e trupit, një organi i trupit, pra ankon, ka dhimbje dhe smundje, atëherë këtë trupi ndihet, pra të natën ka mënej zgjut, s'ka më një rahat. Po s'ka më pas qëtë si gjithë trupi dhe ka më pas temperaturë. Edhe do të adim se shpërblimi është si pas lojt veprës, që është legje Allah, subhanallahu që ka përmën Kur'an. Nëse ne jemi të mëshirshëm me njëri tjetrin, atëherë Allah ka më zbrit mëshirë mbi ne. Po pe janë sa më thotë, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Mëshirshmit, ata që cilësia ti parë tyre kanë mëshirën, i mëshiron edhe i gjithë mëshirshmit, po Allahu. Mëshiron ata që janë tokë, do t'i mëshirojë që është në qiell. Po ashtu në hadith tjetër thotë men la yarham la yurham, ai që nuk tregohet i mëshirshëm ndaj tjerëve, edhe Allahu nuk e mëshiron ato. Për këtë arsye, çështë sa më lart, domethënë pi cilësive më madhështore ti parë veçorive që i dallon besimtarët është se kanë mëshirë në zemrat e tyre, kanë rahmet. Dhe Islami na mëson se njeriu nuk duhet të mëkon i mëshirshëm vetëm me njeriu. Mirë, po besimtari duhet të mëkon i mëshirshëm edhe me kafshët. Edhe me zogjt. Kafshë shtëpiake ose shtaste egra edhe me krejtë tjerë. Ka në librin Edebul Mufrad të Imam Buhariut hadithi, po i saktë që një njeriu e ka pyet pejgamberin sa më ka thonë ja Rasulullah inni la adbahu shata fa arhamuha. O i dërguari Allahu tonë kur e therri delën, tregohna i mëshirshëm me ta. Pejgamberi sa më ka thonë, eshatu, vëshatu e in rahim të ha, rahim e kalla. Nëse tregohesh i mëshirshëm gjatë therës, kër e therë kafshën, pra delën, Allah të mëshiron. Edhe Allah ka më të mëshiru ty. Pandaj ne dohet, pra vazhdimisht njëri tjetër me porosit edhe me këshilu, me këshilu për me qenë të rahmetshëm, me qenë mëshirshëm. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme edhe madhështore në fenë tonë. Pra kemë nevoj shumë. Pra sida mos këtë kohë është nevoj urgjente. Qështë nga se këtë kohë, do thot njerës ju ndonë shumë mas tekave, mas dëshirave, mas epsheve tyre që i kanë largu shumë prej mshirës. Edhe nuk të regonë mshirë shumë me njani të tërën. Pra ta është shumë njerës, pra në raport me vlezrit e tyre musliman, pra kanë sjeli shumë tronë, arogante, tashpër, dëvrasht, e kështu mra, s'ka kur farë butësie në raportin mes musliman e mes pra vlaznive. Donë këtë raportit janë të bazu me këtë arogancës e me këtë ashpërsi. Edhe kjo pa dyshim si rezultat ka mësjel pasaj që zemrët mu largu me ndi në veri ndaj njona tjetërës. Pra trupat mu përqa edhe ka me pas armisi mes muslimanë. Për këtë arsye Allahu subhanahu taala na mëson që me kanë gjithë më në përshëshëm. Edhe vetë pejgamberin sa nësëm vithot, fe bima rahmetin min Allahi lin të lehum. Walau kunta fadhlan ghalidha al-qalbi lan faddu min hawlik. Thot për nësajet mëshirës që Allah të dha ty, po i thot pejgamberi sa më, ata po u tregoi but ndaj tyre. Po për sahabët është fjala. Për shokët e pejgamberit sa më, njerëz më të mirë mas pejgamberëve. Edhe thot Allah sikur të ishte i ashpër me zemër vrasht ndaj tyre, atëherë ata do të largoheshin prej teje. Po këtu kemi të bëjmë me pejgamberin sa më dhe shokët e tina që i kanë besu. Po të regonë se për me nejtë të buar, për me nejtë bashkuar, do të me kanë mëshirë shumë me njënit të tërën. Pandaj musliman ka nevoj shumë e pas mëshirë ndërsjelë,
Tu me mëshiru një anë tjetrën, edhe me këshilu vazhdimisht me porosit një anë tjetrën për këtë gjë, me nxit. Pra me inkuraju një anë tjetrën që me ka në mëshirshëm. Për ndryshe, do thot gjendja jonë s'ka me ka në mirë, po ka me vazhdu kështu që është jemi, pra të përqam ose ndam, do thot zemra tona s'kan me dash një anë tjetrën e kështu më ra. Prandaj, pra Allahu subhanahu teala në surën Hujurat, kur flet thot innamal mu'minuna ikhwa, vërtet besimtarët janë vëllezër. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Prandaj thot pajtoni mes dy vëllezërve tuaj ose dy grupeve me të muslimanëve, edhe keni frikë Allahun që Allah t'ju mëshiron, po që Allah të lëshoj mëshirë mbi ju. Ajete që vijnë vëm Allah subhanahu teala i përmend disa prej çështjeve që ne do t'ju largohemi në mënyrë që me fitu mëshirën e Allah subhanahu teala dhe me kon po të pajtuar me një anë tjetër në bashku, mos me kon për çam. Pe këtyre Allah subhanahu teala përmend që nuk do të më nënçmu ose do thot me në nënlesu një anë tjetrin. Po ashtu nuk do të do thot me ngjit një anë tjetrit nofka, emra, që tjetri e urren. Po ashtu Allah subhanahu teala na ndalon që me pas dyshime dhe paragjykime për një anë tjetrin. Apo do thot me pas hased zili, smir. Gjithashtu na ndalon me përgoju me bë gibet tjetrin. E kështu më rëndohën, ajete që i vinë, mas këti ajete, djetarët e përmenë që krejtë të jënë vepra që ne do t'ju largohemi mënyrë që me fitu mëshirën Allah s.w.t. edhe me kanë të bashku me njënë të të tërë. Edhe vetë pejgamberi s.a.s.m. ka thonë hadithë e sahih, la të hasedu, mëse keni zili smir njënë të tërë. Ma la të najgjeshu, edhe më zbani, pra mashtrimin të rekti. Najgjesh është një loj mashtrimi që bëhen të rekti. Ma la të bagadu, edhe mëse urreni njënë të tërë. Ma la të dabaru, mëse ja këthani shpinë njënë të tërë. Vokun e ibad Allahi ikhwana, edhe bëhën i vlazër mes jush, ashtu si, pra Robert Allah të vlazër ashtu si ju ta kam pra. Pra, mshira qenë ka prej imanit. Edhe, sa më e forë që është mshira në zemrën tonë, të regon për forësin e imanit tonë. Sa më e dopë që është mshira në zemrën tonë dhe i tjerve, të regon që edhe imani jonë është i dopë. Në varsi të mshira, të imanit është edhe mshira. Qështë e kam pra për i hadithave të pejgamberit sa nësëm që i lezumë ma lartë. Edhe do të adim pra që mungesa e mshires që është tam të regon për mungesën e imanit edhe për mungesën e fes. Nga se feja jonë është fej e mshires, pejgamberi jonë është pejgamberi mshires, pa vetë pejgamberi për vetën e tina ka thonë enë në bimë rahme, onë jam pejgamberi rahmetit i mshires, që është ka nërë për hadithet e sakte. Po një fej e cila thretë mshirë, është fej e mshires, edhe pejgamberi i saj ka qenë pejgamberi mshires. Edhe i adhuruar, i adhuruar i ën, cilët ne i drejtohemi me ibadete, me adhurime, pra me lutje tona, kështu më radhë, pra i nështrohemi dhe i përulemi, është Ar-Rahman Ar-Rahim, pra është i gjithë mëshirshëm, mëshirë plot. Edhe i ka urnu pra robrit e ti me kanë qyshe pon, pa mëshirshëm me njënë i tjetër, në kanë zitë, edhe i ka lavdru ata që janë mëshirshëm. Pa sahabët ka thonë janë urhema bejnëhum, janë mëshirshëm me njënë i tjetër. Ata, kjo në sjellë se rezultat që ne do të korrigjojmë dhe të premisojmë vetën tonë në raport me njënë i tjetër, sa jemi të mëshirshëm, sa jemi rahmetshëm me njënë i tjetër. Po, pastaj në fund, edhe shkaku i katërt, po kthehem në temën që e fillum, që ne do, nëse veprojmë do të jemi pra imam ose shembull edhe model për tjerë, Allah subhanahu teala po thot, "Wa kanu bi ayatina yuqinun", edhe kanë qenë të bindur plotësisht në ajetet tona. Po çka do thot bindja? Bindja është kur pra njeriu ka iman, ka besim në zemrën e tij, edhe prej zemrës tij largohet çdo mendyshje, çdo dyshim. Edhe arrihet pra ajo imani, bindja edhe dija e plot. Pra, nuk ekziston as ajo sasia më e vogël e dyshimit edhe me dyshjes apo konfuzionit sa i përket fest Allahu subhanahu teala. Prandaj Allahu subhanahu teala thot: "Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu." Besimtarët vërtet janë vetëm ata që e besuan Allahun dhe të dërguan e tij dhe nuk kanë kur farë dyshimin. Pra. S'kan kur farë me dyshje në besimin e tyre. Pra kjo ajet që është surën Sejdë po i bën këtu bashkë këto katër shkaqe, që vërtet e po që janë shkaqe mastore që nëse ne i veprojmë, do t'rregohemi të kujdesshëm, po mi zbatojmë jetën tonë për dëshmë atë Allah subhanahu teala na mundson që me qenë shembull dhe model për besimtarët e devotshëm. Edhe në fund e lutem Allah subhanahu teala që gjithë me ndon sukses në ato vepra që Allah i don edhe është i kënaqur me to. Edhe me ndon pra sukses që më thon fjalë sakta, korrekte, edhe vepra me vepru vepra të mira. Me Allah subhanahu wa taala më uzu drejt morale ose drejt mira, nga se vetëm Allah subhanahu wa taala uzon drejt tyre, më largu prej neve
veprat, pra moralet edhe sjellet, veset e këqija, nga se vetëm Allah mund të na largoj për tyre. Dhe lutja fundit është, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salli ala nabina Muhammad, wa ala alihi, wa ashabihi, wa sallam.